Radio Kosova. Pa kufi. Radio Kosova, Radio Tirana, Radio Shkupi dhe Radio Mali i Zi me emisionin Pa kufi. Përshëndetje të nderuar dëgjues të Radio Kosovës, Radio Tiranës, Radio Shkupit e të Radios Malizi, kudo që na dëgjoni përmes valve tona apo edhe kudo në botë përmes internetit. Po fillojmë edhe një emision të përbashkët mes katër radiove tona publike, bashkëpunim ky i katër radiove, Radio Kosova, Radio Tirana, Radio Shkupi dhe Malizi, redaksia në gjuhën shqipe, për të diskutuar një temë me interes të përgjithshëm, kësaj radhe nisur nga Kosova, nga ngjarjet e fundit në veriun e Kosovës. Po sigurisht reflektojnë edhe nga gjithzhvillimet tjera që mund të pasojnë në rajon. Katë ditë më parë, konkretisht dielën herët në mëngjes, një grup terroristësh prej më se 30 vetave që qëndronin në një marasir në fshatin Banks në veri të Mitrovicës, sulmuan policinë e Kosovës. Sulmi u trajtua si triumfal nga policia e Kosovës, ndonëse kemi një humbje jete. Një rreshteri policis, tani heroi Kosovës Afrim Bunjaku, ka rënë në kryet të detyrës. Katër ditë më vonë ne do të diskutojmë sot për situatën e sigurisë më tutje në Kosovë dhe çfarë pasojash mund të ketë, a ka kaluar rreziku, a mund të ketë rrezik për sulme të tjera dhe si do të rrjedhen zhvillimet politike në Kosovë dhe në raport me Serbinë pas gjithë kësaj që ka ndodhur. Për të biseduar për këtë temë, unë kam ftuar këtu deputetin Rashid Çalaj, sot në cilësinë e ekspertit të sigurisë, po sigurisht edhe si politikan, patjetër që po. Mysafiri im ishte edhe drejtori i policisë së Kosovës dhe ka qenë edhe vetë në krye të detyrës në shumë aksione të policisë që janë zhvilluar vitë më parë. Ndërsa më tutje do të shkojmë për të përshëndetur kolegun tim në Tiranë, Jau Margjekën dhe mysafirin e tij, Qerqiz Loloçin, njohës i zhvillimeve politike në rajon. Përshëndetje Jaho. Po, përshëndetje Mirvete, përshëndetje për të ftuarin tuaj, për të gjithë studiot dhe të ftuarit e tyre, për dëgjuesit tanë që po na ndjekin sot në Pakufi. Siç thatë edhe ju, unë jam këtu në studio tani me analistin Qerqiz Loloçi. Qerqiz, shumë faleminderit për ardhjen sot në studio dhe për kontributin Pakufi në këtë edicion të ri. Mirëgjeta. Po, mirë vete. Faleminderit shumë Jahoj, faleminderojmë shumë edhe Qerqiz Loloçin që është sot bashkë me ne për të diskutuar për këtë temë. Do të vendosim linjen me Shkupin, Radio Shkupin, atje kam kolegun Azmi Abdurrahmanin dhe mysafirin e tij, Bashkim Selmanin, analist profesor universitar. Po, mirë vete, përshëndetje edhe nga Shkupi për të gjithë ftuarit dhe dëgjuesit e emisionit Pakufi. Më dërmos se kam të shpreh ngushëllimi për heroin dhe dëshmorin e kombit Afrim Bunjakut, i cili vranë në fshatin Banjs gjatë sulmit terrorist, ashtu siç edhe paralajmëruar këtu me mua në studion në Shkup si musafir, kam të ftuar profesor doktor Bashkim Selmanin, autori shumë librave, me të cilave edhe të një të cilin ma ka dhuruar kohë më parë me një rast tjetër interviste me titull Sisteme Bashkore të Sigurisë. Përshëndetje profesor, faleminderit që pranuat ftesën. Faleminderit në çështje jona. Përshëndetje për gjithëve, qofshin gjithmonë pa kufi. Atëherë, ju faleminderit shumë, ju faleminderit edhe për ngushëllimet. Ishte një dhimbje për të gjithë shqiptarët, besoj kudo që janë, humbja e një rreshteri të policisë së Kosovës. Ndërsa në studion e Malit të Zi, kolegu ynë Marash Dedvuka i ka zhvilluar një kronik me Gens Niman Begaj, deputet në parlamentin e Malit të Zi, të cilën kronike kemi të regjistruar dhe do ta transmetojmë diku ka gjysma e emisionit. Të përshëndesim kolegun ton Marash Dedvukaj, kudo që po na dëgjon në këto çaste, dhe e nisim bisedën këtu me mysafirin ton në studion e Radio Kosovës, me zotin Rashid Çalaj, deputet i Kuvendit të Kosovës, ekspert sigurisë, ish drejtor i policisë së Kosovës. Zoti Çalaj, edhe një herë mirë se erdhe në studion në Radio Kosovës. Mirë se gjeta, faleminderit shumë për ftesën. Ju faleminderit juve për kohën dhe mundësinë që na dhatë për të bashkë biseduar. Atëherë, zoti Çale, kanë kaluar 4 ditë nga sulmi terrorist që kualifikua terrorist edhe nga institucionet ndërkombëtare, jo vetëm nga ne, por që për te ekzaltimit ton për një sulm triumfal që u quajt, megjithatë ne kemi një humbje jete dhe nuk është pak për Kosovën. 4 ditë më pas si është gjendja e sigurisë? Po i vjen fundi kësaj apo mund të themi se është vetëm një fillim i një fundi? Po fillimisht bëjani them që sulmi terrorist që është kualifikuar nga institucionet e Kosovës dhe në të njëjtën vijë prokuror edhe nga institucionet ndërkombëtare sigurisë po edhe ato politike i përmban të gjitha elementet e një vepre penale që klasifikohet si terrorizëm dhe mendoj që ka qenë një situatë mjaft e vështirë e komplikuar rrezikshme nga aspekti sigurisë dhe ka qenë një mrekulli se si kanë rritur ngjarjet edhe pse fillimisht kemi pas një ngjarje shumë tragjike, humbjen dhe vrasjen e
ish kolegu tim rështerit Afrim Bunjaku dhe plagosi një policist tjetër. Mund të them që e tërë kjo që ne sot po në një mënyrë jemi të kënaqur me përfundimin e këtij operacioni është falë reagimit të fortë të policëve në atë kohën më të rrezikshme që është koha e mëngjesit hershëm, ora 2:30 e mëngjesit apo e natës, si ta quajmë. Kur është mjaft vetëm në raste të rralla, por është me një guxim shumë të madh, në fakt reagojnë atë situatë, me çështë mos harrojmë që aty përveç që ka qenë rruga e bllokuar, dhe errësirës së madhe ka qenë edhe një ambient jo miqësor për policinë e Kosovës, por një ambient armiqësor, duke pas parasysh edhe çështjen se si është duke reaguar Komiteti Serb në raport me policinë e Kosovës, kuptohet nxitur nga Beogradi, dhe pa e ditur fare se kush do të jetë dhe sa persona do të jenë në anën tjetër për atë errësirë. Dhe fati i keq është që u vrar rështjeri policisë dhe për mua dhe po të ishin eliminuar gjithë banda kriminale dhe terroriste, nuk do të ishte bazdeshëm në jetë një organe, të një humbje jetë një personi që realisht ka pas për detyrë mbrojtjen e shtetit. Dhe mirë po, prapë them, ka qenë një vendim shumë i gëzimshëm dhe pastaj tër operacioni është zhvilluar me një lehtësi më të madhe për shkak se kemi pas angazhimin e njësive rritet Policisë Kosovës, të cilat gjithmonë janë të përgatitur, të cilat janë specializuar për intervenime të tilla dhe ata shkojnë në to gjatë në ekip, pra është ndryshe. Pavarësisht që ka pas shtyna të vazhdueshme, pavarësisht që edhe ata janë ekspozuar një rreziku mjaft të madh, mirë po për mua ka qenë vendimtare fillimi, vendosja, guximi dhe marrja e vendimit që të intervenohet në kohën më të vërtetë shumë transhme në orën 2:30 mëngjesit. Dhe pastaj po ne si Kosovë jemi të kënaqur me përfundimin e operacionit, po do ta quaja me fitimin e kësaj betaje, meqense për mua lufta vazhdon. Unë jam shumë i bindur që kjo celulë terroriste e cila u shkatrua, edhe pse një numër mjaft i madh i terroristëve tjerë kanë ikur për Serbi, mund të ketë edhe celula tjera, mund të ketë edhe grupe tjera, atë cilat ndoshta s'kanë dalë sipërfaqe, po ndoshta janë duke pritur momentin kur ta marrin urdhën thjesht. Edhe pse nuk besoj më që kemi pas ndonjë situatë të tillë, mirë po më shumë pregom se do të ketë raste individuale që sulmohen policë diku afër kufirit apo dikon tjetër. Sida që tjetë, ajo që ka dalë nga kjo është e mirë, është që është si përfaqë, ka dalë si përfaqë e veprimet e shtetit sërb. Ju keni pa që tërkohën presidenti i Serbisë ka luajtur rolin e një njeriu që e donë paqen, një njeriu që është për kompromise e kështu me radhë, ndërsa në rije, e kemi ditë që ajo është duke shpëndar armë tek popullata sërbe, e kemi thonë edhe si parti politike, edhe unë si deputet, po edhe kemi dëgjuar edhe nga institucionet e sigurisë, edhe nga qeveria që realisht ka informata shumë që sërbët janë duke armatosur në veri. Dhe kjo duhet të jetë vërtet. Dhe goditja më e madhe në fakt ju ka dhënë presidenti i Serbisë, i cili edhe këto 2-3 intervista që është duke dhënë mas incidentit, pra keni pa më një herë atë natë ka dhënë një konferencë për media ku ka qenë skandaloz, ku ka qenë skandaloz, duke tentuar që ta justifikojë në një mënyrë aksionin terrorist, duke e bartur fajin te popullata lokale serbe në Kosovë dhe duke quajtur sikur një lloj zgjimi apo në revolucionin ndaj padrejtive të Prishtinës. Po që në fakt të gjitha dëshmitë tregojnë që ai ka qenë i përzier, strukturat e tij sigurisht kanë qenë përzira dhe kanë financuar, qoftë me aspektin financiar, qoftë me pajisje logjistike, e kanë mbështetur këtë grup turist dhe përbëra që tash vetëm po i dim disa emra, tregon që realisht ka qenë direkt shteti serb i përzier. Krye terroristin këtë rast, Milana Dojčić, është njëri i cili asnjë veprim nuk e bën pa lejen e strukturave të Serbisë, pa lejen bilen të presidentit Serbisë, e mos flasim për struktura tjera që janë në hierarki, dhe ju e dini që sa herë që presidenti i Serbisë ka bërë takime me serbët e Kosovës, me listën serbe, gjithmonë Milana Dojčić ka qenë prezent në atë sall, ndoshta jo aty ulur ofër presidentit Serbisë, por në atë lozhë nalt, gjithmonë kemi parë. Po, e kanë fokusuar kamerat. Pra, e tërë kjo për momentin është një fitore e institucioneve të Kosovës, dhe është fitore e madhe e policisë së Kosovës, jo për shkak se tashmë është shkatruar ajo grup terrorist, po për shkak të mënyrës shumë profesionale të veprimit. Dëgjoni, edhe për dëgjuesit kudo që na dëgjojnë, duhet me ditë që policia e Kosovës, njësitë elite të saj, gjatë tërë kohës kanë bërë thirrje për dorëzimin e kriminalëve, për dorëzimin e armëve fillimisht, pastaj për dorëzimin e tyre, në mënyrë që ata t'i dërgojnë para drejtësisë dhe terroristët, jo që nuk janë dorëzuar, po çdo thirrje u kanë përgjigjur me armë kalibrave ndryshme, dhe normalisht çdo polici në botë, në polici demokratike, edhe ata kanë pas për obligim që ta neutralizojnë kërcënimin, këtë rast t'i vrasin ata terrorist, për shkak se ka qenë pyetje rreziku jetës tyre, rreziku jetës së shtetarëve që kanë jetuar në atë lokacion, dhe u mendoj që kanë vepruar shumë në mënyrë profesionale.
dhe vetë fakti që s'kemi asnjë lëndim nga armët të ndonjë pjesëtari civil, ndonjë të drejtë. Vlasë dëmtim të manastirit. Absolutisht jo. Pra ka qenë një operacion i planifikuar, i matur, i ekzekutuar në mënyrë shumë përse. Zoqala, ju keni qenë shumë kohë në polici dhe tash të voni një futur në politikë, keni ju sikur u prezentova si edhe si ish drejtori policisë së Kosovës. Kujtojmë edhe rasti, nuk është rasti i parë i policisë së Kosovës që reagon kështu. Kemi pas edhe në 2011-ën marrjen e pikave kufitare po dhe aksionet e tjera dhe mbase kush më mirë se ju e njeh atë pjesë dhe punën operacionale të policisë së Kosovës. U fol këto ditë edhe mënyra ikjes, pse u larguan, ishin këto taktika të policisë së Kosovës apo edhe përfshirje politike apo edhe ndërhyrje ndërkombëtare mbasi në institucionet e Kosovës që të mos vriten të gjithë, që të argumentohet para botës ata ishin terroristë, por megjithatë policia e Kosovës arriti, sikur e thatë ju, pa e lënduar asnjë civil dhe pa e dëmtuar as vetë manastirin, të shpërfaq para botës gjithë provat kokforta se qëndron shteti sërpas kësaj. Po më lejoni fillimisht të them që un jam i bindur që qëllimi kryesor i këtij grupi terrorist ka qenë që të sulmohen peligrinat që kanë qenë në mbrapa hapësirave të manastirit dhe vetë punonjësit ku që punojnë aty, duke përfshirë edhe prithrinjët. Dhe mendoj që pra qëllimi kryesor ka qenë që të bëjnë një masakrë aty brenda dhe pastaj ta kamuflojnë sikur që dinë para se të bëjnë të pajisojnë institucionet e Kosovës, e cila do të kishte, po të kishte ndodhur ky skenar, do të kishte një pasojë të madhe për shtetin e Kosovës, meqense tani është mjaft vështirë që të dokumentohet e kundërta dhe të bindet bota që Kosova përkundazi nuk ka jo që nuk ka qenë përfshirë, por përkundazi gjithmonë bën përpjekje që të kujdeset për këto manastire, meqense janë një pjesë e trashëgimisë kulturore fetare të Kosovës. Dhe prap jam i bindur shumë. E dyta, ju keni pa që ata kanë përdorur një forcë ndaj manastirit, kur kanë hyrë me forcë atë. Unë kam lexuar shumë edhe kanë përsëritur edhe shtypin serb, dhe kam lexuar deklaratat e peligrinëve, të cilët në kushte anonimiteti, meqense s'kan guzuar ta zbulojnë emrin, kanë folur me gazetarë të ndryshëm të mediave opozitare atje dhe kanë treguar që ata janë plaçkitur nga këta terroristë, ju kanë marrë telefoni, ju kanë marrë gjësën e tjera, femrat aty, dhe kanë pasur një çështje shumë rregullate ndaj tyre, dhe ata janë friguar për jetën e tyre. Po folje për peligrinë, të cilët tërkohon kanë ndëjt me frikë që ata do të jenë pengje dhe ndoshta do të përzihen edhe në shkëmbim zjarrit, meqense terroristët përdorin ata si peng. Po ashtu e kemi pasur një reagim të diçezës trashëgës të Prizrenit, të cilët qysh herë ata ditë kanë deklaruar se manastiri u ka ekspozuar një sulme të një grupi ata quajnë termatosur, ne pe themi grup terrorist, të cilët kanë hyrë pa leje në manastir dhe të cilët kanë maltretuar edhe stafin edhe gjithë atje. Pra, mendoj që patrolla policisë ka qenë e rastishme dhe ata nuk e kanë pritur ardhin në vendngjarje të policisë në atë kohë dhe besoj që ja kanë prishur planet për një ekzekutim të planit, një plani shumë më të keq, shumë të rrezikshëm, katastrofal që do të ishte për shtetin e Kosovës. Tani shtrohen shumë dilema në lidhje me ikjen e një pjese të terroristëve, siç keni pasur në televizionet e ndryshme përgjatë asaj pjesës malore aty. E nuk e di rreth ona se si ata kanë ikur, po edhe po ti dija nuk do të thash sigurisht se është shumë rëndësi që të mbrohet puna. Ai disa gjëra janë rëndësi për shtetin. Sigurisht po, dhe mendoj që jo të gjitha gjërat duhet të dajnë opinion dhe të thuan. Mirë po, për mua çka është më rëndësi është që kemi terroristë të kapur të arrestuar, të cilët kanë qenë direkt të kyçur në këto sulme kundër institucioneve të Kosovës, kundër policisë së Kosovës, dhe të cilët tash janë duke intervistuar para organeve të tjerë. Disa prej tyre janë liruar. Ata që janë liruar nuk kanë qenë, janë arrestuar më lart, nuk kanë qenë aty afër, por kanë qenë në lokacion tjetër, dhe që janë është dëshuar fillimisht që ndoshta kanë qenë ndonjë logjistikë apo përkraje këtyre terroristëve. Mirë po, meqense prokuria speciale nuk ka gjetë elemente, unë jam i prirur ti besoj institucioneve të ndjekës dhe të drejtësisë dhe shkëta nuk ti komentoj. Mirë po, këta që janë arrestuar dhe që janë në paraburgim dhe që sipas informata kanë filluar edhe të flasin, edhe besoj që do të flasin, do dele vërteta me angazhimin e tyre, kush ka qenë sponsori, kush ka qenë mbështetësi, kush ka qenë iniciatori, kush ka qenë prisi e gjitha. Mendoj që do dele vërteta, atë kjo është më rëndësi është që ata të tjerët, të cilët nuk kanë pranuar dhe kanë paraqitur rrezik për policinë e Kosovës, normalisht që janë eliminuar në mënyrë profesionale. Qytetarët me të drejtë po pyesin dhe ende janë shqetësuar edhe në për familjet tona, meqense tek e fundit Kosova është një vend i vogël dhe çdo gjë që ndodh përsëritet me vëmendje. Mendoj që rreziku për përsëritjes skenarëve të tilla është tu e ditur citatën që kemi në veri dhe tu e ditur qasën e shtetit sërb në raport me komunitetin sërb. Mos harrojmë që viktima kryesore në këtë rast janë, po flasë për lokacionin e banjës, pas janë qytetarët që jetojnë në atë lokacion, me qenë se ata gjatë natës nuk kanë pasur ide se çfarë do të ndodhë, ata kanë dëgjuar të shtëna dhe jam shumë i bindur që kanë qenë friksuar për shkak se kur dikush shtin nëpër oborrat e tyre dhe ti nuk e ide, besoj që është pret më të keq. Edhe pse reagimi i tyre s'paku sa po e shohën nëpër media, po është shumë pozitiv. Policia e Kosovës janë duke bashkëpunuar me
policinë e Kosovës. Policia e Kosovës ka filluar deeskalimin, ka filluar që të komunikojmë me ta, që të kryejnë çfarë nevoja kanë, që të i ndihmoj konkretisht. Janë shpërndarë dhe ushqime dhe barna. Dhe duhet vazhduar në këtë mënyrë. Do mendoj që policia e Kosovës gradualisht duhet që të tash të komunikimet me shtetarët i alë policisë rendet atyre policëve normal që në policë, policëve normal, se nuk shkojnë me armë gjata, po cilët e krijojnë far uret komunikimet me banorët lokale aty se kanë. Ja forcia që ata ta ndjejnë si shtetin e tyre dhe policinë e tyre. Por është janë në shërbim shtetar dhe duhet gradualisht të rrinë sa më shumë dhe këto ditë të zeza që kanë qenë në banjë ka, ka dalë të hiqet errësira prej aty dhe zhvillohet jeta normalisht, edhe pse un jam shumë i bindur që kjo do të mbetet në kujtesën e sidomos e fëmijëve që janë aty për shkak se janë traumatizuar. Sigurisht që është traumatizuar tër popull i Kosovës. Mirpo duke ditur se si qëndron situata në katër komunat veriore dhe duke parë që lista serbe ka shpall tre ditëzie dhe i ka bërë homoze terroriste, mendoj që ka vend për brenga shumë dhe ka mundësi që grupe apo individë të caktuar të tentojnë që të na lëndojnë apo të na vrasin policët, dhe njëkohësisht policia duhet të jem shumë e gatshme që të përgjigjet në çdo situatë, po mendoj që tani është koha që edhe pjesëtarët e KFOR-it, të cilët janë përgjegjës për brezin kufitar me Serbinë, meqense zyrtarisht pjesa kufitare me Serbinë ende është në menaxhimin e KFOR-it, ndërsa pjesët kufitare me shtetet tjera përreth janë ndërzuar në menaxhim moti, ka vite policisë Kosovës, ndërsa kjo pjesa kufitare për shkak që ende s'kemi demarkim me shtetin serb, ende është në menaxhimin e KFOR-it, besoj dhe duhet që ata të kenë sa më shumë prezencë ushtarake në përgjatë brezit kufitar, dhe po ashtu argjësoni Kosovën e inteligjencës duhet që të jetë shumë aktiv dhe të ketë sa më shumë informata mbi aktivitetet e mëshme terroriste në Tarmën. Po, faleminderit shumë për këtë pjesë, do të kalojmë në studion e Radio Tiranës për të biseduar edhe me Qirqiz Loloshin, në prezencë më të madhe të KFOR-it apo një kontrollim të KFOR-it në tërësi në veriun e Kosovës, se kërkoi edhe kryeministri Rama, mbase do të mund të flisni me Mysa Eferit në studion tuaj e kolege edhe për atë sa u shkel marrveshja e Kumanovës, sepse grupi ishte i uniformuar dhe sado që ata nuk mbanin emblemat e shtetit, nuk mund të themi se ishin ushtri e rregullt, po vetëm mbështetja nga shteti serb dhe shpallja një ditëzie tregon mbështetjen e tyre direkte, mund të themi. Atëherë ja u mund të vazhdojmë bisedën me tëftuarin tuaj. Më lejoni që në fillim të doja në gjykimin e zotit Loloçi, a nuk shkoi diçka mirë e paraprgatitur nga grupi i armatosur terrorist apo profesionalizmi policisë elitë të Kosovës, apo të dyja? Unë dhe se janë të dyja. Do të thënë, më le të shkon që edhe grupi terrorist e shkapë në befasi, por jo që më ishte ditësore. Arsore është e që zhvëre që Kosova kaloi, kur Kosova me policinë e saj, kaloi një provë që si një shtet normal përndimor, si një shtet i fuqishëm, sepse të mendosh që ato forca, ato armë, mund të destabilizojnë jo një vënd të vërë si Kosova, Shqipëria, por edhe vënd shumë të fuqishme. Kështu që fjala e parë dhe që po thua e kam thënë të gjithë është profesionalizmi i policisë Kosovës, i trupeve elit, që kanë bërë të gjitha përpjekjet për të vrarë, për të eliminuar ata që nuk i bindeshin që kundër përgjigjesh që policisë ishtë bënë zhohë policia e botës dhe për të menaxhuar pjesën tjetër që e kanë menaxhuar mjaftë mirë. Po, foli kolegu i ftuari në Radio Kosova për të argument. Kjo është një profesionist i policisë, një kosisht. Ishtë dojtori përgjishme policisë, po. Ka që është një profesionist i policisë. Aha, i keni njohje? Po, i kam njohje. Okej, okay. Atëherë, vijojmë në tutje. Ne mund të fokusohemi tek ajo që pyeti edhe kolegja nga Radio Kosova, kolegja Mirjeta Kuka. Ka patur disa pronuncime të kryeministit Rama, dje në Rom dhe edhe sot gjithashtu, por edhe ajo tjetra, do më thënë, o shkel marveshja e Kumanovës, kur një grupi uniformuar sulmon në shtetin e Kosovës, brenda kufive teritorit të Kosovës, kur marveshja e Kumanovës i është regulatore e këtyre problematikave realiteteve ndërkufitare. Po kjo është tërsisht e vërtet, që ati marveshja e Kumanovës është shkelur, dhe thëmi që disa nga ta persona që morën pjesë në angë terrorist, sigurisht nuk janë pjesë e ushtrisë, pjesë në trupat e rregullat të ushtrisë, po janë të financuar, të mirë financuar nga regjimi i Beogradit, sigurisht kjo është një skenë që para së gjithash, përpara se të dënoj Kosova zyrtare ose Tiranë zyrtare, duhet ta dënoj komunitetin ndërkombëtar. Por unë do të veja re diçka që më ka bërë përshtypje me 3-4 intervistat e Vučićit për sqarimin e situatës. Sigurisht, në radhë parë do thënë që është një akt i turshëm që një shtet manzi për kriminal. Nuk ka një shtet të botës, jo në Europë, por në çdo skuq të botës që të mbajë zi për kriminalët. Hapi parë. Pra kjo e turpron Serbinë.
Beograd zyrtar. Hapi dytë është që unë nuk dëgjova në sqarimet që ka dhënë presidenti Vučić që personat ishin armatosë që ikën nga ngjarja nga vendi krimit. Po. Si nuk tha që këta i kemi ndaluar, sepse është e ka çdo shtet serioz, nëse lufton për të drejtën, do gjën e parë do i ndaloj, do i pyesi, por nuk ka asnjë lajm për këtë gjë. Pra, mendoj që këtë çon tani edhe justifikimi i presidentit Vučić që është zemërimi i popullit, zemërimi i popullit me një armatim të çaprin batalion, sa më një divizion. Së zemërimi i popullit ishte një provokim, sigurisht mund të merrte për masat, më të mëdha, por fakti që shteti i Kosovës, policia e Kosovës veprojnë tani si elitat më të mira sot në botë, është evitojnë këtë katastrofë. Në fakt, ky është edhe argumenti i kryenisit të Shqipërisë Rama, dje në Romë, edhe sot përsëriti në një konferencë shtypi për mediat në Tiranë në mesditë, ajo që Serbia mban zi për kriminalet, kur duhet t'i arrestonte dhe të hapte një hetim për ta. Kryenisi ka marrë disa qëndrime, unë njëherë përshëndes qëndrimin që ka marrë në Romë, ishte një qëndrim vërtet dinjitos, dje. Sigurisht stadio në përfshirja e këforit, këfori e ka detyrë funksionale, atë si shpjegoi dhe paraforci deputeti i Kosovës. Domthonë këfori ka përgjegjësi aty, përgjegjësinë kryesore ka këfori, po tani nuk mund të thotë kryemi shqiptar që këfori të marrë më shumë përgjegjësi, është detyrë funksionale e këforit. Por ta bëjë gjë. Rrugëja kufirit. Rrugëja kufirit tek kjo pjesë, tek përgjegjësi e këforit. Po jo. Kjo pjesë, sepse pjesë tjetër e kufirit i administron shteti i Kosovës, policia e Kosovës. Nuk ka përgjegjësi këfori. Po këtu është përgjegjësi e këforit sigurisht. Që përsërit mirë bën, por ajo është detyrë funksionale e këforit. Ana tjetër propozimi për një konferencë. Për shembull, nga ana pushtive tani që të propozosh një konferencë në për hir të paqes, domthonë është nuk është shumë, mendoj është një hap pas, sepse ka parasysh që të vijojë dialogu në kuptimin e vimit të dialogut, me që ngjarja mund të ketë sigurisht që kjo ngjarje është e rëndë shumë dhe kryeministri i Kosovës dhe aktorët kosovar mund të kenë edhe pak a shumë të drejtën e tyre kur presidenti i Serbisë Vučić thotë ne kur s'do ta njohim Kosovën, atëherë për çfarë do të flasësh me zotin Vučić? Unë mendoj që njëherë dialogu në këtë mënyrë, pak të akti është shumë i vështirë të bëhet, sidomos me këta dy lëmjetës, qoftë me ministrin e jashtëm të Evropës, qoftë edhe me ndërmjetësin Lajçak. E kush, sepse, në gjykimin tuaj, kush mund ishte ndërmjetësi më i besueshëm në këtë rast? Unë mendoj propozimin që ka bërë presidenti Osmani është më drejt, me thënë drejtën. Po. Edhe që konsiston në që plani për asociacionin të bëhet në bashkëpunim me amerikanët dhe amerikanët të kenë jo një rol omisari siç Escobari, po një rol siç e ka pas Martin Albright në marrëveshjen e Rambujes. Pra të ketë një nivel më të lartë të përfaqësimit amerikan. Sepse bashkimi evropian me këta dy dialog sigurisht dialogun e duam të gjithë, por ky dialog që s'ka fryte, e kupton ç'kuptim ka dialogu më tani, e kupton? Unë ndërkohë përshëndes edhe qendrimin e parlamentit të Kosovës, edhe më mirë që edhe opozita mbajti një qendrim unik që sot si shtet sot, edhe këtë mendoj që këtë duhet ta bëjë gjithë hapësira shqiptare, politikanë, domthonë, për shembull këtu unë do të gjejmë me vend që edhe ministri i jashtëm i Maqedonisë, që për fat është shqiptar, që është kryetari i prezidentës së OSB, sigurisht OSB-a për këto është, do mund të thoshte diçka, e kupton që jo të rinte si i frustruar, e kupton që OSB-a për këto është për konfliktet, e kupton dhe ky ishte thjesht konflikt, por kishte një akt i rënë terrorist, që më thoshte që mund të ishte një kasapan, një masakër. Kështu që e përshëndes vendimin që ka mbajtur parlamenti i Kosovës, mbështes kërkesat që kanë bërë që bëhet një hetim i pashëm ndërkombëtar dhe pastaj të gjithë hapat për rifillimin e dialogut. Sigurisht jo me këta interlokutorë të cilët dihet që kanë dështuar. Kryeministri Rama ka idenë që ta udhëheqin këtë dialogun, të jenë në krye Macron dhe Scholz. Edhe kjo ide nuk është plani franco-gjerman. Po, edhe kjo ide më duket pozitive, më thënë brenda, sepse dihet që Gjermania dhe Franca janë boshti i Evropës sot. Por unë do shtoja që këtu duhet përjashtuar edhe Britania e Madhe. Edhe Britania e Madhe në Ballkan, edhe në investimin që ka bërë paqe në Ballkan, sigurisht ka një rol të rëndësishëm. Përveç SBA-s sigurisht po, se SBA është e para, por këtu mund të përfshijë edhe Britania e Madhe. Megjithatë, duket një qendrim pak më ndryshe i kryeministrit, me që është etiketuar shpesh edhe si një
për krahës apo në linjën shpesh këtu sa vite të presidentit Vučić për Open Balkan, për ca gjëra të politikës rajonale dhe ndërkombëtare. Natyrisht është një kthes, me thënë drejtën, e kryeministrit Rama, por duhet parë dhe kjo gjë që përpjekja evropiane ose e perëndimore me Beogradin, për fat të keq, ka qenë që duke qenë vend evropian, sigurisht do ta mbajmë në Evropë, do mund ta mbajmë jashtë ndikimit të Rusisë. Por sa kohë që presidenti thotë që unë nuk e njoh pavarësinë e Kosovës, unë nuk vë sanksione. Edhe po na vrisni po, të gjithë po, ne serbëve. Unë nuk vë sanksione kundër Rusisë. Pra kjo me zor nuk bëhet. Edhe kjo sigurisht ky akt i nxjerr kallajin Vučićit tani që hiqet gjëja si më dëruar, sikur do paqen, por ndërkohë është një pjesë e establishmentit të vjetër të Beogradit. Ok, faleminderit për këtë pjesë, zoti Loloçi. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë Jahut. Faleminderit shumë zoti Loloçi. Do të shkojmë tani tek Radio Shkupi për të marrë edhe mendimin e mysafirit atje, profesorit Bashkim Selmani, lidhur me situatën e fundit në Kosovë. Profesor. Mirëvete. Profesor, tashmë nga e diela kur edhe ndodhi sulmi terrorist në Kosovë, asgjë më nuk do të jetë e njëjtë. Pam video të shumta nga kanale zyrtare se si terroristët qëndron në manastir, por edhe të asaj suaratisën drejt maleve. Tani ata janë të lirë. Sa mendoni se maqedonia e veriut rrezikohet nga ky grup ose grupe tjera mercenarësh ose rajonin përgjithësi? Sa mund të ketë ata kapacitet destabilizimi? Më lejoni që fillimisht nga gjithë kjo situatë ne shohim një flakë vulkanit politik, diplomatik në Ballkan. Për sa të jetë Serbia apo shteti me pamje krimi dhe terrorizmi, unë ta quaj të kundërtën, kemi vetë nocionet e terrorizmit, sa do që ne mund t'i vlerësojmë t'a tilë, sepse fjala terrorizmi jetë nga fjala frenga po latinë terrore, që do të thotë frikë, panikë, pasigurinë në masë dhe tek civilet. Po në këtë rast, ne kemi sulm të shtetit, ndër një shtetit tjetër, është polici vrarë, kemi cënimin integritetit teritorial, kemi vlerët e një shtetit, po ashtu dhe organet e sigurisë drejt për drejt. Dhe mund t'a quajmë terrorizmi me pamje shteti. Arkitekti kryesor është Vučić, dhe këtë duhet të shpallim ne si terror dhe terrorizëm ndërkombëtar, për arsye se janë cënuar vlerat ballkanike të një historie, të një kombi, të një shteti dhe kështu me radhë. Pjesa e maqionis përse për këtë rasteve të këtilla, jo vetëm si situatë e dhimbshme, se gjithmonë kudo që ka një vrasje të një shqiptari, ne gjithmonë jemi keq dhe të zemëruar. Mirë po, veprimet e policisë së Kosovës, unë besoj që i kanë dhënë vlerë dhe shembull pikërisht di për krahas ta quajmë të përfundimit të terrorizmit në krijim me zotin Lajçak dhe Burrell, pra si e se ato sankcionuan Kosovën, sankcionuan një viktim këtë rast, që gjithmonë rezultati diplomatik dhe politik i tyre rezultoi në terrorizëm. Pra kjo është më e thellë se sa që vlerësojmë. Mirë po toni toleranti shqiptarve i kanë dhënë konotacion të terrorizmit dhe është e pranuar, mirë po me gjitha të, kjo është vetëm një flakë me të cilën ne duhet ta shfrytëzojmë me shumë ndjeshmëri shkencore, politike dhe diplomatike, sepse kjo është një terrorizëm që buron nga diplomacia dhe politika e dështuar e di personave që aktualisht përfunduan në terrorizëm. Dhe kjo është problem ndërkombëtar me të cilën këtë rast viktima e fitoi. Në këtë rast është Republika e Kosovës, për arsye se ajo është viktimë këtyre personave dhe kësaj diplomacie. Po, a mendoni se Serbia me këtë sulm ka shkelur marrëveshjen teknikushtarake të Kumanovës? Dhe si duhet të sillet NATO në këtë rast? Unë besoj që ti themi krahu në këtë situatë vlerësoj në tre aspekte: në aspektin politik, në aspektin juridik dhe në aspektin e diplomacisë dhe të sigurisë. Tani ne flasim vetëm për pasojat e tre segmenteve, pra si e se në aspektin juridik Kosova ka bartë në vete shumë probleme, që një nga këto është elementi i monumente apo kishave, që këtë rast Serbia ka shfrytzuar si kazerma ushtarake. Unë më të prisho manastirit si kazerma ushtarake të Serbisë, se sa manastirë. Po kjo është leshim juridik i kushtetutës Republikës Kosovës, me të cilën thot se këto manastire janë të serbe, dhe ati kam bo juristë shqiptarë, ne i dime kush janë ato dhe pse jam ndodhë të lëshime, pra si e se varezat, monumentet kishtare, gjamit, kështjelat janë element dhe i sovranitetit,
Dhe pikërisht të thoni ju se kisha tjenë serbe në kushtetutën Republikës Kosovës, kjo ka qenë edhe në të kaluarën e papranuar, për arsye se vetëm një kishë serbe ka në Republikën e Kosovës, dhe janë ndërtuar në shtëpinë sa buletinit dhe në buletin, pjesët tjera janë të gjithat të regjistruara në Vatikan. Dhe këtë pasuri që kemi humbur ne në atë kohë, tani, me marrëveshje në Kumanovës, Republika e Kosovës detyrimisht duhet të japë tri çështje. E para, drejt për së drejti, përse përket Serbisë, të gjejë rrugë juridike për të dëshmuar në nivelin ndërkombëtar se kjo është terrorizëm shtetëror që aktualisht e argumenton vetë mbajtjen e përgjegjësisë nga ana e Vučićit, i cili shpall ditëzi dhe më thon marrje përgjegjësisë se ai është arkitekti krijesor i kësaj ngjarje. Nuk ka nevojë asnjë fëmijë të binde sot po. Se këtë ka bërë zoti Vučić, do të themi këtu. Kjo Milošević i vogël i sigurisë dhe i krestimi i gjithë Ballkanit. Kto janë pjesë që siguria e Ballkanit nuk është e Kosovës. Dhe prandaj apeloj të gjitha shtetet e tjera që të ndihmohet dhe të përkrahet Kosova, për arsye se kur Tirana zyrtare ndihet e afërt me Kosovën, nuk thot troç, se pikërisht është Vučić ai i cili ka shkaktuar kriza dhe do të shkaktojë edhe në të ardhmen, dhe gjitha vendet e Ballkanit perëndimor duhet të jenë në përkrahje të Republikës së Kosovës. Dhe kjo është qasja, dhe asnjë shtet fqinje si Maqedonia nuk mundet që të mendojnë Europën pa e njohur Republikën e Kosovës dhe Republikën e Serbisë me vetë. Kjo do të jetë zgjidhja e Ballkanit. Sado që ne insistojmë, bëjmë diplomaci dhe politike, kemi gabim. Trosh duhet themi, këta persona dhe terrorist duhet të shpallen terrorist shtetëror. Pra shteti Serbisë është terrorist. Kjo është qëllimi kryesor dhe nuk ka asnjë element tjetër që ne mund ta ndryshojmë ndrysh. Faleminderit. Faleminderit shumë koleg Nazmit, faleminderit shumë edhe juve profesor Bashkim Selmani. Do të transmetojmë tani kronikën e përgatitur nga studio në redaksisë në gjuhën shqipe në Malin Azi. Kolegu Marash Dedvukaj ka intervistuar deputetin Gens Niman Begaj. Juftojmë të dëgjoni. Përshëndetje dhe gjuhës në ruar të ra televizionit të Kosovës, mësafir e misionit tonë të sotëm është Gencin Niman Begu, deputet në parlamentin e Malit të Zi, me të cilin do të bisedojmë për situatën e re të krijuar në veri të Kosovës. Zotri Niman Begu, në mas të malë e në të njoftuar me situatën që ka ndodhë në veri të Kosovës, respektivisht në komunë e Deposavicit, me qras pas se konfliktit të ri, hum bjetën polisi Kosovar Afrimin Bunjaku dhe disa të tjerë janë plagos. Qfar mendimi keni juve për krimin e situatës dhe mendoni se ekziston në rrezik potencial për vendet e tjera të rajonit nga grupet e tilla të organizuara ekstremiste që janë duke vepruar në veri të Kosovës? Së pari dua të shpreh shqetësimin tim dhe shqiptarëve në Maltëzi mbi situatën që është krijuar me këtë ulmin terrorist në veri të Kosovës. Ne të gjithë jo vetëm që dënojmë këtë akt dhune, por shprehim solidaritet me popullin e Kosovës, qeverinë e Kosovës, Republikën e Kosovës, si një pjesë që ne kemi shumë pranë. Dhe situata në veri të Kosovës sigurisht që krijohet artificialisht nga ana e strukturave të cilët nuk i konvenon rruga e Kosovës drejt Bashkimit Evropian, drejt NATO-s, dhe janë instrumentet të cilët vite me radhë janë përdorur, dhe fatikisht tani me këtë akt terrorist nga një grup i cili është rëndi armatosur, vetëm dëshmojnë që ka qarqe të cilët e dojnë jo stabilitetin jo vetëm të Kosovës, po të gjithë rajonit. Dhe kjo është ajo që brengos neve të gjithve, dhe sigurisht që populli i Kosovës duhet të di që në këto momente ne na ka pranë sa është mundur si një pjesë përbërëse kombe shqiptarë. Veprimi në eri të grupeve ekstremiste dhe situate kryore kanë dënuar kryeministri Kurti, pastaj presidenti Osmanici dhe shumë ndërkombëtarë në mesjet e cilëve të dhe ndërmjesi evropian Josip Borrell, pastaj ambasadori Hovenier e shumë të tjerë. Si pas juve, sa janë duke vepruar ndërmjesit evropian Borrell dhe Vajçak, si dhe krejt faktori ndërkombëtar në qetësimin e situatës dhe krimin e gjendjes normale në veri të Kosovës? Po, unë mund shprehem nga kontaktet që kam dhe nga përcjellja që aty ka një disharmoni në reagimin ndërkombëtarve. Sigurisht që partnerët tanë kryesor kanë përcjellur reagimet e deputetëve nga Parlamenti i Evropës, ato raporterët për Kosovë, apo deputet gjerman dhe sigurisht që ambasadorët e gjithë shteteve të Kvintës, që me fjalë të mjaftueshme, po kanë dënuar tepër ashpër aktivitet.
sa i takon qëndrimeve të Borel dhe Lajçak, unë të sa kohë kam një qëndrim që një politike tillë të cilët ato të e ushtrojnë të paqësimit të Beogradit ndërmjet të disa lëshimeve nuk do të ketë rezultat. Dhe këtë vuçiqe e dëshmoj edhe mbrëm, duke u drejtuar që kur nuk do ta pranoj Kosovën me fjalë që na vrisni të gjithëve, që vetëm dëshmon qëndrimet e Beogradit ndaj Kosovës dhe gjithë rajonit. Gjeci, ju falenderoj shumë për informatën tuaj. Dëgjuat nderuar, dëgjuat kronikën nga Radio Malit të Zi. Përshëndetje nga unë Marash Dedvukaj. Atëherë falenderojmë kolegun Marash Dedvukaj dhe të ftuarin e tij, deputetin Gans Niman Begajn, dhe i kthehemi bisedës këtu në studion e Radio Kosovës për të vazhduar të bisedojmë me zotin Çalaj. Deputet Çalaj, tani pak do i bëj disa pyetje edhe politike, përveç sigurisë. Jemi në një momentum krejt të ri politik dhe historik të Kosovës, me shumë gjëra që po gërshetohen mes vetes, po shumë herë si duke sikur e kundërshtojnë njëra tjetrën. Sulmi u quajt kualifikua si terrorist edhe nga bashkësia ndërkombëtare dhe nuk ka asnjë mendyshje për këtë. Kishte sot edhe deklaratën nga Peter Stanoj i BE-s dhe nga përfaqësuesit amerikan, po ashtu ka pas takime të ngjeshura të vendeve të kuintit këtu me krerët institucioneve tona, por në ndërkohë që Kosova është nën sanksione për shkak të bisedimeve, rrodhën si rrodhën bisedimet në dialog me Serbin, me gjitha të dhe pas një kualifikimit të tjil, edhe pas asaj që Serbia nuk po distancohet nga terroristët, për kundra zi shpallin një ditë zi edhe që ndronë pas kësaj, a do duhet që bashkësia ndërkombëtare të kërkojnë ndjekjen e këtyre kriminalve, ose së paku distancimin nga ta, po gjithsesi ndjekjen, për drejsa i quen terroristë dhe çdo kund në botë kështu ndollë, të kërkohet të ndiqen terroristët të dilet para drejtësisë nëse jo në Kosovë atëherë në Serbi, dhe thirrja që bëjnë miqtan ndërkombëtar amerikanët, evropianët për t'ju kthyer dialogut, a ka kuptim tani në një situatë të tillë të kthehemi sikur s'ka ndodhur asgjë, për më tepër kur jemi në sanksione nga e gjithë bota? A do duhej ky tash të kthehesh në ky presion i botës ndaj Serbisë? Po shesoni, më herët kur thash që goditja më e madhe ju ka dhënë prezidentit Sërb Vučić nga ky sërb terrorist në Kosovë, po ashtu mund të them që po ashtu një goditje shumë e madhe u ka dhënë edhe procesit dialogut në Bruksel, për vetë faktin se shteti sërb është thellë implikuar në këtë sërb terrorist. Këtë po dëshmojnë faktet që i kemi, armatimi, deklarata e presidentit Serbisë që organet shtetërore të Serbisë kanë bërë për zgjimin e komunikimit policisë së Kosovës e kështu me radhë, kështu me radhë. Mirë po, atë që unë dua të them që ne kemi situatë tani pas këtij operacioni mjaft kompleks edhe në aspektin politik, për shkak se janë dy fakte të cilat në fakt ata pengojnë shumë procesin e dialogut. Fakti i parë është që lista serbe, e cila ka shpallë 3 ditë zije në veri, dhe e cila ka nderuar, ka bërë homazhe për terroristët e vrarë, dhe se nën kryetori listës serbe është Milan Radović, i cili i ka prit tërë kësaj dhe ka organizuar dhe ka shtën policinë e Kosovës dhe ka ikur në Serbi. Dhe fakti i dytë është se shteti serb i ka quajtur heronj terroristët e vrarë, dhe po ashtu i ka nderuar duke shpallur ditëzije në Serbi. Dhe si mund të dialogosh me dikënd i cili i nderon dhe i ngrit lart terroristët e shpallë heronj dhe me ceremoni shtetërore i nderon dhe pastaj shpallë ditëzije? A mendoj që edhe fakti tjetër që terroristët e plagosur dhe ata që kanë ikur nga territori i Kosovës janë në Serbi, disa nga ata janë në spital, ndërsa të tjerët janë liri. Dhe që një proces normal i dialogut të vazhdoj, duhet që fillimisht së paku po them, që gjithë ata të cilët janë plagosur dhe qëndrojnë në spitale, gjithë ata të cilët kanë ikur dhe gjendën në Serbi, ti dorëzohen autoriteteve kosovare dhe dalin para drejtësisë. Dhe ky do të ishte kushti më i pakët që pala kosovare do duhet kërkonte nga Bashkimi Evropian. Dhe e tjetra është që për shkak të çastjes së gabuar të shtetit serb në nderimin dhe shpallën e ditëzive për terroristët, është dashur dhe duhet që Bashkimi Evropian të distancohet qartësi me një deklaratë dhe të dënojë veprimin e shtetit serb karshi Kosovës dhe karshi terroristëve. Dhe tjetra është që njëra prej kushteve kryesore të dialogut është formimi e stacionit të komunave serbe, e cila mendoj që tashmë është gjysmë vdekur apo e vdekur, për vetë faktin se mos harrojmë që nëse nesër shkojmë në zgjedhje në katër komunat veriore, pritet që
lista sërbe që nuk do zgjidhë. Edhe unë besoj që nuk do ta ketë në përkrahje as të madhe asaj që ka pasur më herët, për shkak se kanë lindur zërë edhe në komunat veriore kundër listës sërbe. Mirë, po prapë se prapë për shkak të ndikimit dhe presionit që mund të bëjë shteti sërb te komuniteti sërb në veri, pritet që këto lista sërbe ta fitojë zgjedhjet. Edhe këto nëse pranojnë të dalin, sepse nëse binden, ata të dalin në zgjedhje. Ku është e mirë që mos dalin? Nuk po them që është mirë që komuniteti sërb mos dalë, po është mirë që lista sërbe mos dalë. Sido që tjetë, nëse lista sërbe vendos të marrë pjesë në zgjedhjet që supozohet mbahen në katër komunat veriore, ata pritet të fitojnë zgjedhjet dhe pastaj këta kryetarë komunat do të janë përgjegjës edhe për asociacionin. Por me një qëndrim të tillë të listës sërbe karshi këtij akti terrorist, a nuk duhet institucionet e Kosovës të marrin veprime edhe ndaj listës? Do vim deri aty, po njëherë është situata si është, po flas për momentalisht si kemi gjendjen. Dhe duke pas parasysh që nën kryetari kësaj liste është krye terroristin këtë akt terrorist në Kosovë, mendoj që as që mund të flitet për formimin e asociacionit me listën sërbe në pushtet në këto katër komunë. Dhe si çfarë hapa do të marrim në raport me listën sërbe do të shihet ditëve në vazhdim, besoj që presionet e Kosovës, shteti i Kosovës, qeveria, kuvendi, të gjitha do të dalin me qendrim në raport me listën sërbe. Sido që të jetë, kjo ngutje e faktorit ndërkombëtar që shkojmë sikurse s'ka ndodhur asgjë, që të vazhdohet dialogu sikurse s'ka ndodhur asgjë, që flitet për normalizim situatës sikur kurse nuk ka ndodhur asgjë, mendoj që është pothuajse në të njëjtën fjali kur quhet akt terrorist dhe menjëherë kërkohet kthimi në dialog. Ata duhet të mendojnë pak se si do të kishin vepruar po thjesht në vendin e tyre. Si do të kishte ndodhur një akt terrorist në vendin e tyre dhe çka do të kishin bërë? Unë e di që fuqitë e mëdha kanë probleme më të mëdha, është rasti i agresionit rrës në Ukrainë dhe problemet ekonomike dhe të energjisë tash që po vije dimri e gjitha tjerat. Mirë, po duhet prapë të mendohet që është gati e pamundur vazhdimi i dialogut. Qësh kështë e vazhduar para ditës djel? Me ditën e djel, kam bruar shumë gjera, janë thane tjera, dhe unë mendoj që ndoshta edhe duhet ngritët niveli i ndërmjetësuesve. Me gjitha të presidentja sot kërkoj që të hartohet drafti për asociacionin, edhe pse ajo vetë i kishte quajtur të vdekur asociacionin. Shkaj, nuk ka asë gjithë keqe pse ka kërkuar presidentja, ka takuar me kryetarët partive politike, ne duhet kemi plan rezervë. Mirë po, se si do t'jenë kë tash formulim, apo si do t'jetë çështja asociacionit, është shumë pikpyetje e madhe. Çfarë kuptimi ka? Atëherë, lirisht, kur dalin ndërmjetësuesit në dialog, atëherë ne shkon edhe me të shiqim tavolinë atë. Nëse ai nuk i dorëzohet institucionet e Kosovës, nëse sigurisht Kosova të ketë para kushte për të ulur. Nëse shteti sërb nuk distancohet dhe nuk e dorëzon, nuk është Timburg, institucionet e Kosovës, atëherë është mjaft diskutabile çështja e vijimit dialogut në këtë format. Mirë po, mendoj po ashtu edhe çështja e ndërmjetësuesit duhet të ngritur nivelin, sidomos ato të Bashkimit Evropian, ndoshta në dialog të kyçën shumë aktivisht Scholz dhe Macron, apo dikush tjetër, për shkak se po mendoj që duke parë se si kanë rrjedhë gjërat dhe çastin që kanë pasur ndërmjetësuesit, po mendoj që tani është koha që të kemi një çast tjetër, e ndoshta edhe me njerëz të ri. Sigurisht, ju faleminderit shumë zoti Çalet, shohim nëse do i vi radha apo do të përfundojmë edhe me diskutimet që do të zhvillohen në studion e Radio Tiranës dhe të Radio Shkupit. Ja, më dëgjon? Po. Do të vazhdojmë. I rikthehemi analizës këtu në Tiranë, studion e Radio Tiranës me Çeshis Loloçin. Atëherë, në fakt i rikthehemi edhe një herë argumentit që e para diskutuam pak më parë çeto. Tre ditë zije nga lista sërbe, një ditë zije nga presidenti i Serbisë, Vučić. Si bëhet dialog në këtë situatë? Konferencë, thamë, një konferencë që është propozuar, e sqaruat ju në opinionin tuaj. Ose më saktë, si e gjykon aspektin politik të Kosovës në këtë aspekt në raport edhe me ndërkombëtarët? Si do të dilet nga kjo? Po, unë nga këj momentum i tanish. Sigurisht, Kosova, Prishtina Zyrtare nuk duhet i dorë në dialogu, por duhet të gjejë një format tjetër. Jo, formati deri tanishëm i Bashkimit Evropian, ku kishte edhe një pranje amerikane, kishte i dërguar i Escobar, edhe sigurisht ka dështuar. Dhe Kosova tani duhet kërkoj një format tjetër dialogu. Dhe unë mendoj, formati më i mirë është plani Franco-Gjerman, por mos përjashtuar dhe Britaninë e Madhe dhe them në kujdesin e Shtetet Bashkuara të Amerikës. Pra, propozimi që ka bërë Vjosa Osmani, mua më duket më i drejtë. Është shumë i drejtë dhe duhet të përkrahet, domethënë, nga jo vetëm nga Prishtina zyrtare, por edhe nga
Tirana zyrtar dhe nga Shkupi zyrtar edhe e vëndet tjera. Pra, këj format me ndojsh që sepse ne prap ndodhë që disa gjire që harrinë dialog në ahirë nuk harrinë në luft. Edhe përndimi bazë ka dialogu. Dhe sigurisht, po, dialogu në këto kushte nuk e vjetë. Qëfar mund të bëj kryeministri i Kosovës, kur është etiketuar deri tani për qëndrimin e tij reflektar, kështu sektarista, si ti themi, ndaj BE-s, ndaj komunitetit ndërkombëtar, kur tani në një kuptim e gjithë të drejta është me të, pasi ai nuk kuptonte se në veri mund të ndodhë në çdo moment diçka dhe ja ku ndodhi. Por nuk ndodhi më e keqja, por erdhi situata deri këtu. Çfarë mund të bëjë kryeministri i Kosovës në këtë rast, Albin Kurti? Po, unë mendoj që atë që ka bërë, domthonë, për shkakun kanë bërë disa hapa të matur që janë bërë deri në Prishtinë, dje dhe sot. Jo takimi i presidentes me kryerët e partive politike, më ka pëlqyer unisoni i partive kryesore atje që kur ka një ngjarje që është kontare, sigurisht nuk do të bësh dhe luftë brendshme tani si ose Kurti, si ose Haradina, si ose tjetri e tjetri. Okej, okay, thamë të. Po në raport me ndërkombëtar. Po në raport me ndërkombëtar, sigurisht zgjidhja më e mirë është që ne të përmbunim shumë që konfliktin Serbi-Kosovë të marina të kënë në patronaj Amerikanat. Sepse Amerikanat janë kanë vendosur, kanë investuar dhe kanë vendosur më shpejt se Evropianat. Por edhe këj bosht i Franco-German, pa përshur Anglisë, sigurisht ka një pesh, që duhet të marrë konsiderat dhe duhet punuar në këta anë, të mu. Nëja Gërdjani, nga tjetër, nga tjetër, po, unë do të se në i gjithë. Kështë asocioni. Po, nga nga tjetër, shiko, janë 4 vëndet e NATO-s që nuk e njënë Kosovën. Këtu për pjeket e diplomatëve tanë në Prishtinë, në Tiranë, duhet të këmullin më shumë, e këtunë se hajde një shtetë të mosi Qipro Greke, që është vëndë evropiane, po nuk është NATO. Po, 4 vëndë të Europës, që janë antarit të NATO, sigurisht duhet të punohet që të njojnë Kosovën. Dhe nga dialogës duhet të rindorë, po duhet kërkuar format tjetër, format më i besueshëm. Për shembull, nëse do të ndodhte që Prishtina zyrtare do thoshte që ne nuk e pranojmë ndërmjetësush Lajçakun, sepse shikoj tani këtu ka dhe një fuqi i Prishtinës zyrtare të vë këtë para. Jo, mund të vërë, do thotë na mund të gjenda një moderator tjetër se nuk humbi tani u Lajçaku s'ka, e kupton? U Lajçaku u Borelli, e kupton? Nuk është se s'ka. Do një moderator tjetër, më të besueshëm, thonë më të pahanshëm. E kupton se nuk themi ne tani që këta punojnë për Serbinë. Po kusht edhe kjo, e kupton? Por këta e toleruan shumë Serbinë, që Serbia domthonë nuk ka ndryshuar, prap kjo është. Serbia është ajo që ka qenë. Në fakt qeveria e Kosovës është e avantazhuar për moment. Pas kësaj që ndodhe, si i themin ne nga njerë, jo çdo mirë vjen nga për një të keqe, ose vjen ndo një mirë dhe nga një keqe, etjere, po situata a ka ndryshuar, që ka ndryshuar normalisht, por a duhet të kemi kujdes edhe pak nga euforia sigurisht, momentit. Sigurisht, këtu ka rëndësi tani që duke ja dhënë gjithë kreditet e duhura policisë, elitë të Kosovës, duke i bërë gjithë ndërimet e duhura, heroit më tri Kosovës, policit Bunjaku, që mos pas të tjerë, domethënë në kuptimin e asaj që mos pas të sakrifica të tilla, ose sa më pak, sepse natyrisht do ketë, patkesisht. Pra, unë mendoj që, ne duhet të gjendur nga vendimi individuale, ose nga kryeministët e fortë, këtonë se nga kanë lodhë të kryeministët e fortë. Kur ka veprime kolegjale që të parlamentit, të kryeministit, të edhe të opozitës, përshqit dhe opozita, pra, dhe tani, Prishtina ka nevoj për hapa të mënshur, jo të kapi euforia, e kupton, të bëjnë namin e të kapin mediat kryesore, nuk është kjo. Ne duhet të bëjnë gjitha përpjekit që kjo situatë që është një vërtet, në fakt, të shfrytëzojmë në përcimin e aspiratave tona. Kjo është paka shumë, ndimi. Po, qëndroj edhe njëherë tek ajo që tek kryeministri i Shqipërisë, Rama. Jemi para një situatë, të derdhe zgjakut pa fajshëm dhe në ullja e flamurit sërmë gjysëm shtizë është një kërshilek ilegal. Udhëheqja e Kosovës sot ka kusurët e veta tek dialogu, por gjithsesi ne nuk mundemi të jemi ndërmjetësues të dialogut për ato që në fund të fundit ne jemi me Kosovën. Ky më duhet qëndrim drejt, me thënë drejtën që ky qëndrim drejt, domethënë që ka mbajtur kryeministri. Sigurisht ka shumë qëndrime që unë nuk bie dakord me qëndrimet që ka mbajtur, qoftë edhe domethënë ne patëm një
në sens të madh me bankanin e hapur, e kuptoj po, që mos t'i kthehemi. Po, që zoti kthehemi. Është tjetër tjetër realitet. Përpjekja që bëhet ndonjëherë shpesh ja ujt për defaktorizimin e faktorit shqiptar, se faktori shqiptar është një realitet tani, e kupton? Por këtu ky faktorizim që është real, e kupton, i shqiptarëve, sa i përgjithë klasa politike, kupton? Dhe ky është problemi, e kupton, që ne ka nevojë për veprime më të unifikuara të klasës politike. Edhe për maturi, për shumë maturi. Maturi, po. Normale. Është drejt, faleminderit. Po, ja, po. Po, mirë vete. Atëherë, mund të falenderojmë Zotin Qerqez Loloqi që ishte sot me ne. Po, faleminderit. Faleminderit. Faleminderit shumë, i nderuar. Dhe minutat e fundit në Shkup, në Radio Shkupi me të ftuarin atje, profesorin Bashkim Selmani. Po, profesor, këto minutat e fundit dëshiroj të shtroj pyetjen ose argumentin që përmendi dje në pres konferencë presidenti Vučić, me të cilin lidhi sulmin terrorist në Kosovë me rastin e sulmeve në Mashtrim Veriut, lagjen e Trimave. Sa qëndrojnë këto argumente të presidentit serb? Jo, është vetëm shpërfillja e qëllimit, megjithatë ne do të bëjmë një elaborim kundër të asaj që ka thënë zoti Vučić. Unë prandaj i dëshiroj Vučićit të përfundojë si Gruevski, për arsye se ato dështimet politike që i bëri ndaj popullatës shqiptare, kur burgjet e Maqedonisë së Veriut janë të mbushura me shqiptarë të pafajshëm, vetëm ishte ajo një orkestër e Gruevskit për të mbuluar krimet ekonomike që sot e dëshmon shumë më lirë. Po çfarë kanë të përbashkët në këtë rast të Gruevski dhe Vučić, i cili në kontinuitet kanë krijuar kriza artificiale? Ju paramendoni që atë raste viktimave të shqiptarë që ndodhen në Kumanov po të shpallte ditëzi Republika e Kosovës dhe Shqipërisë, çfarë situatë do të kishim tjetër? Kjo është edhe problemi i neutralitetit të qendrimeve të shqiptarëve në Ballkan. Ju shihni qendrimet e zotit Rama, zotit Kurti, po ashtu dhe përfaqësuesit të SOBE-s, zotit Bujar Osmani në Shumëran. Kur është për... Duhet të jenë më agresiv? Po shihni ju, kur është për cakrimin e gotave, gjithë i kemi aty. Kur është për gjendjen faktike të shqiptarve, këto e neutralizojnë, minimizojnë situatën, dhe kjo më jep elementet shqetësuese, për arsye se kombit shqiptar i mungon një strategji e përbashkët për mbrojtjen e interesit të çdo shqiptari. Nuk është vetëm kjo problem, kjo është vetëm një problem i neutralitetit, që janë elementet ndryshme që neutralizojnë qëllimin kombëtar, duke filluar nga pozita, opozita dhe kështu me radhë. Dhe prandaj unë apeloj që gjithë shqiptarët, gjithë ato universitetet që i kemi, akademitë ndryshme, hajde sot të ndihmojmë ne Republikën e Kosovës se si të dalë nga kjo situatë, sepse këtu duhet të drejta nacionale dhe drejta ndërkombëtare të unisohen. Flitet për dialog mes Kosovës dhe Serbisë. Tasha duhet të bëjë Republika e Kosovës dhe politikanët e tyre, duhet të jenë bashkë, të formojnë një strategji të përbashkët dhe të kryqëzojnë dialogun. E para zoti Vučić të shpallë terroristi kryesor apo arkitekti kryesor dhe të tjerët të kushtet pa i kthyer. Sa është reale kjo të shpallë terrorist? Dëgjoni, shtet sponsorizuesi i terrorizmit. Dëgjoni, ne kemi disa lloje të terrorizmit, por kur ka element shtetëror dhe duke ditur pasojat e diplomacisë dhe politikës, sepse Serbia gjithmonë ka pretendime territoriale dhe pretendimet territoriale ajo materializon në aspektin grupor dhe individual. Armatimi që është thjesht, po nuk është terrorist, aty thjesht është një shtet sulmon një shtet tjetër, po këtu është pagëzu me qëllim që të mos të ketë dikime të drejtë për drejta. Dhe tash ne duhet ta bëjmë të kundërtën, të argumentohen dhe të vlejë konventa ndërkombëtare për terrorizëm, se çfarë të thotë terrorizmi se cilat shtete duhet të kenë pasojat të kësaj natyre. Mirë po, duke parë neutralitetin siç ka për shembull zoti Rama dhe Bashkimi Evropian në përgjithësi, unë më tepër shoh kjo është një përplasje e Bashkimit Evropian, sepse dishojmë se këtu Kfori edhe sot nuk ka dhënë asnjë llogari si hinën këto njerëz si dorë. Përgjithësia kryesore është e Kforit, më nuk është e policisë së Kosovës. Po të ishte policisë së Kosovës asnjë mizë nuk do futeshe territor të Republikës së Kosovës. Po pikërisht është përgjithësia Kforit, tu duhet kërkohet llogari nga Kfori. Si u futën këto njerëz si dorë? Po nuk dha llogari askush. Lan viktima nga të di palët dhe sot ato njerëz u bartën. Prandaj ka diçka më sekrete sa që shohim ne. Dhe u ndruaj nga Europa që përsëri godet shqiptarët fond ndryshme, sepse reagimi duhet të jetë shumë i madh. Para mendoni sikur ne kishim bënë një të kundërtën, ju pa të rasteve në Kumanov ne akoma kemi njerëz me burgim të jetë.
as ju përfol për të rastë. Pra ne them se vetë Europa ka një qëndrim diametralisht të kundërt kur janë pyetje shqiptarët dhe kur janë të tjerët. Ja bësh malë një rast, që trajtohen serbet në Kosovë me 4% dhe e kanë të gjitha. Po, të gjitha të drejta. Dhe shini ju shqiptarët në mësioni nga Kumanova, deri në Shtruk e kanë komplet përbërën geografike, nacionale, juridike dhe ne nuk njihemi. Po, nazmi jemi. Kjo është padrejsi shumë i madhe. Po, dhe tash duhet të themi në Europës, morë vëlla, ti si trajton serbët këtu dhe si trajton ata? Prandaj nuk është korrekte faktori ndërkombëtar ndaj shqiptarëve në përgjithësi dhe krijekput ndaj politikës së Republikës së Kosovës. Faleminderit. Faleminderit shumë. Nazmi duhet ta mbyllim emisionin. Falenderojmë shumë edhe mysafirin tuaj Bashkim Selmani. Atëherë të nderuar dëgjues të Radio Kosovës, Radio Tiranës, Radio Shkupit e të Radio Mali të zi redaksion në gjuhën shqipe, ne sot diskutuam për situatën e fundit të sigurisë në Kosovë dhe rrezikun për mbytyje për ndonjë sulm eventual terrorist apo edhe për gjendjen politike të Kosovës në një momentum të ri. Në studion e Radio Kosovës mysafiri imi ishte Rashid Çalaj, në studion e Radio Tiranës ishte Qerqiz Loloshi, në studion e Radio Shkupit Bashkim Selmani e në studion e Malit të Zi Gans Niman Begaj. Faleminderit shumë Jau Marxheka, faleminderit Nazmira Abdurrahmani dhe Marash Dedvukaj, edhe unë mirëvete uke nga studio e Radio Kosovës, ju përshëndesim. Përshëndetje, për javën tjetër. Radio Kosova. Pa kufi. Radio Kosova, Radio Tirana, Radio Shkupi dhe Radio Mali i Zi me emisionin Pa kufi.